Mjekët dhe infermierët të cilët nuk kanë patur mundësi punësimi në Shqipëri, tashmë ju ofrohet një mundësi për të ushtruar profesionin në Gjermani. Tregu i punës në Gjermani është i hetur për profesionet e tilla si mjekësia dhe infermieria. Në vetëm 3 vitet e fundit, në Gjermani kanë arritur që të punësohen rreth 170 mjek dhe infermier. Xhenisa Kapxhiu, drejtuese e Institutit të Gjuhëve të Huaja, jep disa nga kriteret që duhet të plotësojnë aplikantët për të siguruar një vend pune në Gjermani. Është projekt i parë që po bëhet në gjithë Shqipërinë, sepse momentalisht ne kërkojmë kualifikimin dhe punësimin e 100 mjekëve në të gjithë landet e Gjermanisë. Mjekët duhet të kenë këto kritere. Kriteri i parë është që duhet të kenë një gjuhë gjermanishte perfekt në nivelin C1. E dyta pastaj është që ato duhet të kenë kualitet në aftësinë e tyre si mjek, dhe e treta është që asnjë lloj pagese nuk do të paguhet nga këto mjek, sepse shteti gjerman dhe klinikat e tyre marrin përsipër që akomodimin, biletën e avionit dhe qëndrimin e intervistës çdo mjek shqiptar do ta ketë pa pagesë. Drejtori i zyrës së punësimit Genci Kojdeli, pranishëm në këtë konferencë, është shprehur se po bashkëpunohet për zyrtarizimin e marrëveshjeve të punësimit mes dy shteteve.